Jemi rikthyer në studio dhe do të flasim për një raport shumë të veçantë, që është ai mes nënës edhe fëmijëve, vajza apo djalë, sidoqoftë. Ky është një raport në fakt shumë i veçantë, por ndër të tjera edhe shumë i vështirë dhe ndërlikuar se si mund ta bëjmë që të funksionojë sa më mirë dhe të kemi modele sa më të mira në shoqëri. Për këtë që do të diskutojmë me mua në studio është bashkuar Ariana Muça, psikologe edhe pedagoge. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi që jeni këtu. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. E nisim mirë duke marrë një shprehje, janë shprehje motivuese për mëngjes. Përgjithsisht janë shprehje të cilat flasin për forcim të rolit të gruas në shoqëri, kështu që nuk e di se çfarë ka rënë. Ta lexoj. Buzëqeshja e gëzimit është më pranë lotëve se sa të qeshurës. Okej, nuk pas ka lidhje me femrat? Jo. Me humorin. Kur diktatura është fakt, atëherë revolucioni bëhet një drejt. Shprehje që më ka rënë mua. Diku mund ta lidhim edhe me pjesën e gjinisë femrore. Ku e shikon? Po sepse kur flasim për aspektin femror, ne po shohim sot që politikat po ndryshojnë dhe aq më tepër po jepet një prioritet shumë i madh rolit të gruas në shoqëri, sepse po flasim për një grua që t'i dëgjohet zëri. Pra një nën që dëgjohet në familje, një zonjë që dëgjohet në vendin e punës ku ajo është. Pra me pak fjalë një femër do thosha që ka vendin e saj në shoqëri dhe duhet patjetër zëri i saj të jetë pjesë vendimmarrëse kryesore e asaj që shoqëria pret nga gratë. Shumë interesante është këndvështrimi. Lexoja para disa ditësh një studim që tregonte 50 fakte se si fëmia sillet në jetë në bazë të modelit që shikon tek nëna, jo në bazë të fjalëve që nëna i thotë. Kjo është e vërtet. Në fakt në psikologji shpeshherë studentët mësojnë dhe kuptojnë që fëmijët rriten me modele dhe imitojnë modelet që ata i kanë përpara syve pothuajse gjatë gjithë kohës që rritet. Njëri nga modelet është pikërisht modeli nënës, ai është prindi kryesor. Hapat e parë të jetës, një fëmijë lidh totalisht me nënën. Do thonë ju, po baballarët i përjashtojmë. Nuk i përjashtojmë dot, ata janë pjesë e mirëritjes së fëmijëve, por faktike pjesa më e madhe e fëmijëve dhe rolin më kryesor pothuajse e zën nëna. Ne lindim nga nëna, vim nga nëna dhe dashurinë e parë pothuajse totalisht e kemi të ofruar nga nëna. Dhe ky është një ndikim shumë i fortë. Për sa i takon pjesës së modelit, ne dim që pjesa më e madhe e nënave shqiptare pothuajse kanë ato që fatkeqësisht quhet gruaja shtëpiake. Dhe detyrimisht që fëmia është pikërisht modeli me cilin fëmia është i atachuar gjatë gjithë kohës, modelin me cilin ai është duke u rritur, modelin me cilin ai është duke u përballur, duke u rritur njëkohësisht me sfidat e jetës që fëmia është duke kaluar për moshat në cilën grup moshën në cilën fëmia kalon. Dhe detyrimisht që modeli i nënës është vendimmarrës. Shumë studime kanë treguar, sapo e përmendë pak më përpara, që gratë të suksesshme në karrierë kanë pas një nënë të fortë, një nënë e cila ka dashur të arrijë një qëllim dhe i gjithë pikësynimi i saj ka qenë arritja ose, si thuash, suksesi i saj në karrierë. Dhe shumica e femrave që sot janë të realizuara në karrierë, pothuajse idhulli i tyre ka qenë nëna e tyre. Mirë, se ndërkohë që ju po flisin më lindi një pyetje në mendje. Një fëmijë i cili rritet me gjyshen, por sigurisht në një pjesë të mirë të kohës ka edhe nënën, po ka edhe babain. Ndoshta vitin e 3, të 4, të 5 të jetës ka dhe një dado. Cili është modeli që merr? Pra ka shumë njerëz të cilët i qëndrojnë pranë deri le të themi në moshën 6 vjeçë që mund të fillojë shkollën, edhe ka disa modele që merr. Kush është modeli që kopjon? Ky do të ishte një luks i madh që fëmia ti kishte të tre këto modele. Pra aty ku është gjyshja ti jetë nëna, aty mbas gjyshes dhe nënës ti jetë edhe një dado. Pra unë them është një luks i madh. Por jo, mund të themi në periudha të ndryshme, mund të themi i madh, për një fëmijë do thosha nëse nëna nuk është prezente gjatë gjithë kohës pjesës së rritjes së fëmijës dhe gjyshja është prezente gjatë gjithë kohës, nëse kemi një gjyshe e cila është kërkuese, një gjyshe e cila është e vendosur, vendimmarrëse, t'jeni të bindur që do formojë një fëmijë me karakter të fortë, një fëmijë i cili i di, ka të qarta ide dhe dëshirat që ai dëshiron të arrijë. Por megjithatë ne kemi gjyshe që falin shumë dashuri. Dhe po shikoni i përkëdhelin më shumë se ç'duhet dhe po shikoni i kemi fëmijë që dhurojnë shumë dashuri. Dhe kjo
kjo tregon që fëmia e ka modelin. Edhe llastohen shumë, Llastohen, por gjyshet për këtë punë janë. Pra për t'u falur dashuri, për t'i bërë më të lehtë emocionalisht, që ata të ndihen edhe shumë më mirë emocionalisht, por mbi të gjitha modeli ekziston. Pra po të shikojmë, nëse nuk është prezent gjatë gjithë kohës modeli nënës, modeli gjyshës është ai që fëmia imiton, kopjon dhe realizon në ato që quhet gjatë kohës që ai rritet. Arena, jetojmë në një botë shumë dinamike, në qytete që njerëzit vrapojnë për të siguruar një jetë, le të themi, të mirë. Edhe i duhet që të lëvizin sa në një punë tjetër, ose ndoshta edhe të merrem me një qindë angazhime të tjera për të siguruar këtë komoditeti që e kërkojmë sot. Edhe koha që kalojmë fizikisht me fëmijët është e pakët ose nuk është ajo që realisht shumë njerëz do të donin. Ka një rregull përcaktuar se sa kohë duhet të kalojmë me fëmijët, apo më tepër se sa theksi kohës fizike duhet jetë koha cilësore që kalojmë? E the shumë bukur, koha cilësore dhe këtu qëndron, sepse të gjithë prindrit sot nuk është se bën një punë, po bën më shumë se një punë dhe koha e qëndrimit në shtëpi pothuajse është shumë e pakët. Ajo që fëmia ka nevojë nuk është koha të qëndrosh me të në shtëpi. Pra thjesht jetë imazhi nënës nëpër shtëpi ose të lëvizi vërdall nëpër shtëpi. Ajo që fëmia ka nevojë është koha cilësore, vëmendja që i kushtohet fëmijës, mbi problematikat që fëmia ka, mbi atë çfarë ka mësuar si diçka të re që ai kërkon ta tregojë, mbi marrëdhëniet që ka ndërtuar me shokët, qoftë edhe kur zë shok të rinj, pra fëmia ka nevojë për prindin të jetë një dëgjues i mirë, pra të jetë një këshillues i mirë dhe gjatë gjithë kohës flitet gjithmonë për kohën cilësore. Unë do të thosha që modeli të qëndruarit se sa kohë duhet të qëndrojmë dhe sa fort lidhet kjo lidhje midis fëmijës dhe nënës, të jeni të bindur që nënat të cilat nuk kanë vendosur lidhje të sigurta me fëmijët, rrisin fëmijë të pasigurt, rrisin fëmijë me ankthje, rrisin fëmijë me frikra, mbi të gjitha rrisin fëmijë me një identitet të rrëmë. Dhe kjo është ajo që ne në psikologji themi shpesh që fëmijët duhet të zhvishen nga ky lloj identiteti. Prandaj nëna është aty për t'i dhënë siguri. Pra, për të rritur një fëmijë me karakter të fortë, një fëmijë i cili ka vetbesim, sepse ajo është pjesa kryesore. Ne flasim gjithmonë për vetbesimin tek fëmia, por e rëndësishme është vetvlerësimi që fëmia i bën vetes. Pra, sa arrin ky fëmijë të jetë gjithmonë një vetvlerësues i mirë i vetes, pra sensi i vetes tij të jetë kryesori, pra që të krijojmë fëmijë të shëndetshëm. Dhe lidhja nën fëmijë është një nga lidhjet kryesore, themun, e cila modelon. Ne po flasim për vajzat, por të kemi parasysh që këto modele janë për të dy. Qoftë edhe për djemë, qoftë edhe për vajzat. Djemë, me kë kanë raportin më të veçantë? Kë kanë modelin që kopjojnë më shumë, nënën apo babain? Shiko, faktike kopjojnë më shumë babain. Por ne dim që në vitet e para të jetës, lidhja, po të shikosh, është gjithmonë e kundërt. Dhe detyrimisht që kjo tregon edhe mënyrën se si ne jemi të ndërtuar si qenie njerëzore. Prandaj themi që fëmia ka nevojë për të dyja modelet, ka nevojë për dashurinë e të dy prindërve. Absolutisht nuk mund të kemi një nënë e cila bën figurën e prindit nën dhe të prindit baba dhe të rrisim një fëmijë të shëndetshëm, sepse gjithmonë duhet nxjerrë pamjen e saj, feminilitetin e saj. Pra nuk duhet jetë gjithmonë pjesa maskullore, sepse shpeshherë nëna duke qenë se janë të vetme pretendojnë që po japin më të mirë, po nxjerrin më shumë në pa pjesën maskullore. Kjo nuk është e vërtetë. Edhe meshkujt kanë nevojë për atë pjesë feminiliteti, gjë që ne shikojmë si dobësi tek meshkujt. Por faktike kjo është një pjesë e bukur, sepse edhe kjo i takon karakterit të tyre. Shumë interesant. Mirë, nuk e di nëse të kanë ndodhur ndonjëherë, po besoj po gjatë karrierës në kontakte të shumë të njerëz që thonë, unë kam dy fëmijë, i kam rritur të dy njësoj, janë shumë ndryshe nga njëri tjetri. Këtë nën kanë, këtë baba kanë, nuk e di pse janë kaq ndryshe. Shiko, mos pretendojmë asnjëherë që fëmijët duhet të jenë të dy njësoj. Ne vërtet vim në jetë nga i njëjti nën, nga i njëjti baba dhe i njëjta nën, por duhet kemi parasysh që ne jemi shumë të ndryshëm në tipet tonë. Pra ne lindim të ndryshëm, qoftë edhe nëse jemi binjak, në karakterin tonë absolutisht nuk ngjajmë me vllajën ose me motrën. Prandaj secili fëmijë po të shikohet, edhe pse janë binjak, ne mund t'i dallojmë për një herë kush është njëri dhe kush është tjetri, vetëm për efekt të mënyrës së reagimit të tyre, mënyrës së të sjellurit, mënyrës së të vepruarit, janë gjithë elementë që tregon që fëmijët nuk janë njësoj. Shpeshherë ne themi që marrim pjesën gjenetike të prindërve dhe kjo absolutisht që është e vërtetë. Por faktike ne gjatë gjithë kohës i ushqejmë fëmijët
me mënyrën se si edukojmë, me mënyrën se i rrisim. Dhe detyrimisht që karakteret e tyre janë të ndryshëm, dikush do të jetë më guximtar, dikush më kërkues, por do të kemi dhe fëmijë më të ndrojtur, fëmijë të cilët kërkojnë që pak a pak ti t'u nxjerrësh atë që ata kërkojnë. Mirë, kur studimet tregojnë edhe flasin që fëmijët imitojnë atë që ne veprojmë, jo atë që ne themi, kam parasysh për shembull, le të marrim një rast tipik, mund të flasim fëmijëve për një mjedis të pastër, për një ambient të pasur gjithë kohës, që çoje këta aty, pastroj këta aty, po nëse dalim nga dera e shtëpisë dhe hedhim lëkurën e bananës në tokë, ai mëson këtë sjellje, jo atë që ne i kemi thënë brenda shtëpisë. Shika, është si puna e saj kur ne lexojmë diçka në rrugë dhe themi, "Ua sa bukur e paska shkruar." Po puna është për ta bërë. Puna është për ta bërë veprimin, pra që ne kemi mundësi ta vëmë në jetë atë, zbatimi është kryesorja. Dhe fëmia vepron sipas modelit që ka. Nëse një prind e gjen këtë letër në rrugë, e mbledh dhe e hedh në koshin e plerave, fëmia mbrapa tij çfarë do gjëje që të çojë, do ta marrë dhe do ta hedhë atje. Po nëse prindi i thotë mos e prek me dorë se është e pisët, pra edhe pjesa e të folurit ka ndikimin e saj, sepse fëmia është gjatë gjithë kohës në ndikimin e prindrit, por edhe pjesa e të vepruarit. Kështu që prindi duhet jetë shumë i kujdesshëm në atë që bën dhe në atë që thotë. Mirë, shumë interesante është kjo. Për ata prindër, se kaluam nga nënat tek prindrit, po kryesisht tek nënat, që nuk është se kanë shumë kohë fizike, janë le të themi pjesën më të madhe kohës në punë dhe kanë edhe stresën në punë dhe kur shkojnë në shtëpi diku duan që edhe ta nxjerrin atë stresin akumuluar. Çfarë këshilloni? Shiko, të gjithë vim nga puna të lodhur. Asnjëri nuk mund të pretendojë që vjen nga puna i çlodhur dhe i harreshëm. Është e vështirë për ta bërë këtë ndarjen, për t'i lënë problemet e punës në punë edhe për të bërë një jetë tjetër në shtëpi. Unë do të thosha që të gjithë duhet jemi koshent mbi atë çfarë është marrëdhënia me punën dhe çfarë është marrëdhënia me familjen. Nëse shkojmë në familje dhe çojmë problemet e punës, do të kemi një familje të rrëmujshme, një familje problematike, detyrimisht që nuk do të kuptohemi me njëri tjetrin. Do flasim për kostin e kredisë gjithkohë. Patjetër. Pastaj ne nuk e kemi edhe në formën tonë të edukatës që të flasim jo në prani të fëmijëve për problemet që kemi. Shpeshherë problemet e punës ne i çojmë në shtëpi dhe duam që patjetër t'i zgjidhim aty. Por faktike fëmia nuk do bërë pjesë asnjëherë. Fëmia duhet të qëndrojë jashtë, duhet të dimë të shikojmë që marrëdhënia e punës mbetet brenda ambientit të punës dhe kur hymë në derën e shtëpisë, do të kuptojmë që marrëdhënia familjare është kryesore. Sidomos të qëndruarit me fëmijën, duke ditur që tani ka filluar dhe shkolla, dhe fëmijët kanë shumë nevojë për prindrit, për të dy, por aq më tepër për nënën, e cila duhet jetë aty për t'i ndihmuar ata, për t'i këshilluar ata dhe për t'i mbështetur në vështirësitë që kanë. Pra duhet fillojmë të kuptojmë që marrëdhënia e punës është gjithmonë jashtë derës dhe tashmë janë marrëdhëniet familjare ato që janë të kujdesshme, qoftë edhe komunikimi është shumë i rëndësishëm. Për te këtyre volumit të madh të detyrave që mund të kenë, duhet gjejmë patjetër hapësirë edhe për të luajtur së bashku dhe për të komunikuar, ndoshta edhe përmes lojës. Shiko, ajo është pjesa kryesore, sepse nëse themi duhet ketë një ndikim prindi tek fëmia, unë do të thosha që nëse një fëmijë i themi gjithmonë bëj këtë, bëj atë, t'jeni të bindur që fëmia do të jetë thjesht në formën e asaj që ne detyrojmë të bëj diçka. Në komandë gjithkohë. Bravo. Ndërkohë që ne duhet patjetër të kuptojmë edhe për çfarë ka nevojë ai. Pra duhet gjejmë edhe kohën e përshtatshme që edhe marrëdhënia që ne jemi duke vendosur duhet jetë një marrëdhënie që fëmijë si sill atë që quhet pjesa emocionale pozitive, që fëmia duhet të ndihet mirë, pra të ketë një sens në cilin ai ndihet edhe i çlodhur. Sepse në shumicën e rasteve kalimi i kohës së lirë me prindin do të thotë edhe çlodhje për fëmijën nga ana mendore. Gjatë gjithë kohës ne kërkojmë cilësi të mësimeve, patjetër kërkojmë notën si prindër, por duhet kuptojmë që qetësia mendore, harmonia shpirtërore e fëmijës, pra të qenurit rahat me veten, do ta bëjë atë që të mësoj dhe më shumë. Nëse ne do t'i ushtrojmë trysni nga lart, në vend që t'i japim hapësirë, do ta bllokojmë më shumë. Pra do të jetë një fëmijë i cili në vend të ndihet i lirë për të bërë atë që ai ka dëshirë të bëjë, ne do t'i japim atë ndjenjën e pasigurisë, ndjenjën e ankthit. A e bëj unë mirë këtë ashtu siç duan prindrit e mi ose siç do nëna ime? Për shembull, një vajzë, nëse një nënë e ka arritur gjithmonë duke i kërkuar diçka dhe në momentin që shikon që vajza nuk e ka arritur, shpeshherë nënat kërkojnë gjëra që ndoshta në jetën e tyre nuk i kanë arritur asnjëherë dhe kërkojnë që të realizojnë te vajzat e tyre. Por kjo nuk mund të ndodhë, sepse secili prej nesh ka objektivat e veta dhe shpeshherë ne nuk mund të bëhemi dëshirat e paarritura të nënës ose të babait. Atëherë detyrimisht që ky do të jetë një fëmijë, them unë, i rritur i pasigurt.
i pasigurt në të ardhmen e tij, pasigurt në vetvete. Gjë e cila jemi ne prindrit ata që kemi bërë ose kemi ndërtuar një fëmijë të tillë. Dhe çfarë duhet të themi një fëmijë për shembull nëse ai nuk ka realizuar atë gjë që ne i kemi kërkuar në përsosmërinë që ne i kemi kërkuar? Shikoni, nuk mund t'i kërkojmë. Ne thjesht duhet ta mësojmë. Por për t'i kërkuar, absolutisht. Është njësoj sikur fëmia të kërkojë ty diçka dhe ti nuk e mundësin t'ja realizosh atë. Çfarë mund t'i thuash një fëmije kur ti nuk e mundësin t'ja realizosh? Pra ti e mëson fëmijën që çdo gjë e nevojshme, sepse është e nevojshme, duhet që të realizohet, por diçka e panevojshme nuk duhet. Nëse ne i kërkojmë përtej mundësive të tij, përtej kapacitetit të tij, pra thash do të rrisim një fëmijë me vetëvlerësim të ulët, një fëmijë të pasigurt për veten, për atë që quhet të qenurit mirë psikologjikisht me veten. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse kur flasim për shëndetin mendor, ne duam njerëz të shëndetshëm, po që ti jesh i shëndetshëm, duhet të jesh edhe mendërisht, edhe fizikisht, edhe emocionalisht. Ishte një shifër e fundit në fakt që më tronditi, po që ndoshta duhet të jetë një temë tjetër që ta diskutojmë edhe më gjërësisht, rritet numri i fëmijëve të cilët janë me depresion në Shqipëri. Kjo më ka bërë shumë përshtypje sepse nuk e di sipas statistikave sa është ky numër, e kam lexuar dhe unë diçka të tillë, por unë do të thosha që ndonjëherë vënia përpara përgjegjësisë e kërkesave të shumta që ne i vendosim fëmijëve, sjell tek ata ato që quhet gjatë gjithë kohës gjendja e ankthit. Një stres i cili është pothuajse prezent gjatë gjithë kohës. Pra kur themi një stres negativ, duhet kemi parasysh edhe pasojat e këtij stresi dhe shumica e fëmijëve për efekt të mos realizimit të kaq shumë detyrave sa ne i ngarkojmë, sjell edhe kalimin në pjesën tjetër të asaj që ne i themi depresion. Mirë, kam edhe një pyetje të fundit. Me fëmijë duhet jemi gjithmonë të vërtetë? Duhet her pas here t'i shmangim disa pyetje për të cilat ata kërkojnë përgjigje, apo duhet t'i mbrojmë, le të themi në thonjza deri në një moment caktuar që mendojmë se ata kanë pjekurin e duhur për t'i thënë. Kjo pjesa e të mbrojturit është më tepër justifikimi i prindit sepse nuk di t'japi një përgjigje fëmijës. Fëmijës i jepet një përgjigje në varësi të moshës që ka. Pra ne nuk mund të tregojmë sipas një statistike ose sipas një manuali shkencor për pyetjen që ai na kërkon. Por ne mund të gjejmë një terminologji të përshtatshme për grup moshën në të cilën fëmia ndodhet. Unë do të thosha që gënjeshtra nuk duhet të ekzistojë, sepse nëse një fëmijë mësohet me gënjeshtrën, janë pikërisht prindrit ata të parët që ja servirin atë dhe ne folëm për modelin dhe fëmia e kopjon. Nëse ne ja japim një herë, ja japim dhe dy herë, jeni të bindur që do gjeni një fëmijë i cili ditën e parë të shkollës do t'ju gënjejë fare lehtë. Prandaj duhet të kuptojmë konceptin dhe mënyrën e komunikimit me fëmijët. Pra jemi gjatë gjithë kohës të përshtatshëm me gjuhën e folur sipas moshës që ata kanë. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në 7:05. Faleminderit. Uroj një ditë sa më të mbarë dhe do të jemi edhe gjatë sezonit për të diskutuar sërish për këto raporte që janë kaq të bukura, të veçanta edhe ndonjëherë ka nevojë edhe për më shumë vëmendje. Faleminderit juve. Faleminderit.